Lull Zimbasha denoncoj para medjave atë që e qua në afer të madhe korruptive me inceneratorët. Kreu i opozitës, tha se Rama edhe në kokrize nuk e gjdor nga korupcioni, ndërsa zbardhi një skem ku pretendojt se i është kërkuar milva ekonomit të jap doreqe nga mandati i deputetit dhe të shkoj në në kryetare e bashkisë të dursit për të firmosur milione euro për inceneratorët. Për inceneratorët për po bët gati të shkarkoj për ertë 5 apo të 6 kryetarin e bashkisë të dursit. Se nuk pranonë zonja që se si a di me emri se skemi si ti andri di me emri, se introjnë më shpesh të sa shefat e kadastrës vlorës, nuk pranon të firmos një aferë, qindra milionëshe për të quar lek të kinceneratori tiranës. Dhe po bëjnë gati, Milva Konomin, që tjabit doreqen nga deputete, e të komandohet atje që të firmosi shkresën e të vjedhin parat prap me inceneratoritë. Tu e ai, mos kuptoni se e diku tjetër. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i bëri thirrje prokurorisë të fillojë hetimet për kryeministrin Edi Rama, duke theksuar se ka shpërdoruar detyrën, duke lënë vendin në mshirë të fatit përballë një krize të rëndë ekonomike dhe sociale. Ti kujtojmë Robert Çamçakëzit që fati i keq na e ka vënë në qafë edhe për disa javë apo muaj, detyrat dhe përgjegjësitë që ka para shqiptarëve. Dhe ti kujtojmë shqiptarëve se çdo dhimbje, vuajtje, shtes, në këtë kohë nuk vjen thjesht dhe vetëm për shkak të pandemis, por vjen për shkak se Edi Rama i ka braktisur. Lideri opozitës komentoj edhe programin ekonomik të socialistëve, duke theksuar se Rama, por i ciklon atë që premtoj në vitin 2013 dhe nuk e realizoj kur. I vetëmi gomar që fluturon me parate oligarkve dhe nuk ndimoj njerëzit, e dini fare mirë se kush është. Shqiptarët nuk besojnë se gomari fluturon. Shqiptarët ka në për përndim sot. Pytja është qëfar masa shke marë sot për shëndecin. Jo prit gomarë të mbi barë. Kryetari opozita, si kërkoj kryeministrit, të zbatoj pa humburko planin me 5 pika për të shpëtuar vendin nga kriza.